Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin dhe mirë se vini në emisionin ton të radhës. Muaj april ka hyrë i tensionuar, plot protesta për shkak të ndryshimeve fiskale të cilat hynë në fuqi që në datën 1 prill. Por, konstatohet në teren se ka shumë padijeni mbi këto ndryshime fiskale, mbi taksat dhe tatimet dhe sidomos përfshirjen e biznesit të vogël në skemën e TVSH-s. Çfarë ndodh në Durrës? Sot kemi ftuar specialist, ata që e njohin mirë fushën e taksave dhe tatimeve, dhe të cilët do të hedhin më shumë dritë mbi këtë situatë, duke na informuar mbi taksat dhe këto ndryshime të reja fiskale që kanë ndodhur. Kam të ftuar në studio zonjën Valbona Sako Bisha, drejtore e drejtorisë rajonale të tatimeve në Durrës. Faleminderit për ftesën. Zotin Doranin Agalliu, audit ligjor. Faleminderit. Dhe zotin Luan Dajko, drejtor i sapo emëruar i drejtorisë së taksave dhe tarifave vendore në Durrës. Faleminderit për ftesën. Pse ka shumë padijeni? Pse ka shumë mungesë informacioni që ka shtuar revoltën popullore, pasi dihet që çdo ndryshim në tarifat dhe taksat, qoftë vendore, qoftë ato kombëtare, sjell një lloj rezistence, por ka mungesë informacioni që vjen të redukshëm, si te bizneset, si te qytetarët. Pse? Nëse do më lejonit që të ta filloja unë këtë diskutim, edhe për shkak të zhvillimeve të fundit, të ditëve të fundit, paraprakisht desha të bëja një ekspoze të bizneseve që ushtrojnë aktivitet në rrethin e Durrësit. Qyteti Durrësit ose Drejtoria Rajonale e Tatimore Durrës është e dyta në rang republike për kontributin e të ardhurave, njëkohësisht edhe si qyteti dytë edhe për nga zhvillimi mbas Tiranës. Në qytetin e Durrësit zhvillojnë aktivitet 15.500 subjekte. Përkatësisht biznesi madh është në 2500, biznesi vogël me TVSH në 2400 dhe biznesi vogël 8.000 subjekte. Përfitoj nga rasti të sqaroj edhe pjesën e publikut, të cilët së fundmi janë, do ta thoja, dezinformim për një falimentim të 8.000 subjekteve. Siç e shikoni nga prezantimi i shifrave, do të thotë që në rrethin e Durrësit nuk do kishte më biznes të vogël. Por realisht flasim për një fash që së fundmi, me datë 1 prill, ka kaluar në kategorinë 2 deri në 5 milion. Përfitoj nga rasti të them që në rrethin e Durrësit janë 12% kategorisë që ka kaluar në këtë fash, që janë rreth 1140 subjekte, të cilat kanë hyrë natyrshëm, si pas sistemit vetë deklarativ, me përjashtime të vogla, kam pas gabime në deklarimin e vjetor që përfundon me datë 10 shkurt të 2018-ës, të cile do merren konsiderat si pas procedurave nga Drejtoria Rajonale Tatimore Durrës. Me gjitha të këtyre bizneseve nuk ju bëhe qartë për para se kjo deklarim do t'i kalon të ato në skemën e të vëshës? Në fakt, diskutimi për këtë ligj ka filluar në shtator të 2017-ës. Është një diskutim i ka hershëm në lidhje me këtë kategori biznesesh dhe mund temi që në mes të djetorit 2017 është miratuar ligjin nga qeveria shqiptare. Që me fillimin e vitit 2018, në janar të 2018-ës, administrata tatimore e drejtorisë rajonale tatimore Durrës ka filluar njoftimet, njëkohësisht njoftimet kanë filluar para datës 10 shkurt që ka qenë afati i deklarimit vjetor të tatimit të fitimit të thjeshtuar për këtë kategori biznesi, që do të thotë subjektet nuk kanë pasur mundësi të ndryshojnë deklarimin, pasi ky është transaksion që është shkruar për gjatë 2017-ës. Ka qenë një afat ligjor edhe në 2017-ën për 2016-ën, pra nuk është se ka pas afat deklarimi, por njëkohësisht dhe mënyrën e deklarimit të kësaj kategorie. Në Durrës ka ndodhur një qasje pozitive e kësaj kategorie që kaloi në këtë fash, me përjashtime shumë të vogla. Janë rreth 1140 subjekte, aktualisht sot 982 prej tyre kanë ndryshuar kasën. Dhe pjesa diferenca për cilën
rreth 160 subjekte se kanë ndryshuar këtë për shkak të aktivitetit që zhvillojnë, që mund të jenë agjenci, mund të jenë call center, mund të jenë transport, të cilët ligji nuk i detyron që të kenë kasë fiskale. Në këtë kategori prej 982 subjektesh, 715 prej këtyre kanë ndryshuar fashën. Dhe 900 prej tyre kanë deklaruar me kasë, sepse mund të ndodhi që disa prej tyre mos kanë deklaruar pasi s'kan pas transaksione gjatë kësaj periudhe nga data 1 prill deri sot. Por mund të kenë përdorur dhe faturën tatimore me TVSH. Vlej të përmend që shumica e këtyre kanë tërhequr bllloqet e TVSH-s dhe nuk këtu përfitoj nga rasti të them nuk ka një ngutje për ta tërhequr këtë bllok TVSH-je, pasi ligji thotë fatura e TVSH-s përdoret vetëm në rastet kur ka 40.000 lekë, shitje mbi 40.000 lekë të reja dhe me përjashtim të rasteve kur e kërkon vetë blerësi këtë faturë tatimore. Madje desha të sqaroja që në deklarimin e librit të shitjeve nuk ka ndryshuar asnjë gjë, sepse ajo që deklarohet në kasë, që është vlerë tatueshme me TVSH 20%, pasqyrohet në librin dikur libri xhiros i shitjes, sot është libri i shitjes që mund ta regjistrohet çdo ditë në mënyrë elektronike në llogarinë vet që ka gjithë secili prej tatim paguzve në Durrës. Në fakt sot nuk kemi në kushtet që sqaroj se si bëhet ky kalim. Megjithatë, meqense është dalin mbas 10 ditësh, ka filluar me ndryshimin e shkallës tatimore në kasën tatimore, ka ndryshuar me marrjen e bllokut të faturës tatimore me një kosto minimale dhe deri në këtë pikë jemi me një kosto zero të fillimit të ndryshimit të statusit të kësaj kategorie, pra të 1140 subjekteve. Me datë 1 prill. Barra tatimore për të shtuar, apo jo? Dhe çdo rritje e barrës tatimore sjell dhe reagim, një lloj rezistence, apo jo zoti Agalliu? Jo, këtu nuk kemi shtesë tatimore për biznes. Sepse tatimi vlerës shtuar për cilën po flasim, nuk është se paguan biznesi. I kalon konsumatorit. E paguan konsumatori. Dhe këtu është gjithë ngatrimi dhe unë do kthesha në fillim kur e filloi zoja Valbona. Detyria tatimin e ka ftuar në tetor në dorë të vitit kaluar në një takim, kur nga qeveria shqiptare ishte hedhur ideja që TVSH-ja të fillonte nga niveli 0. Unë kam qenë partizan që nga viti 96 që TVSH-ja duhet të jetë nga niveli 0, mos ketë përjashtime, sepse këto përjashtime kanë prishur edhe rregullën e lëvizjes së mallrave dhe produkteve të cilat ngarkohen me TVSH. Unë atë diskutim atë ditë kam thënë që është shumë e vështirë të bëhet nga 0, sepse ne na mungon në radhë para edukimit. Ne me tatimet, me edukimin tatimor jemi shumë brapa. Për mua pyes një biznesmen të mëdhenj kushdo qoftë, pyes edhe ata biznesmen që janë në parlament, ti thua sa TVSH kem paguar, përgjigja do jetë kuptim plotë, kanë paguar shumë thotë, miliona. Kur faktikisht ata s'kan paguar asgjë. Ata kanë nderuar në buxhetin e shtetit TVSH-n e marr sipas shkallës, vogë nga konsumatori fundit ose nga subjektet e tjera. Mungesa e ballafaqimit e debatit nuk është se ka munguar në Durrës. Domethënë, duke parë në këto televizionet qendrore, ai është fokusuar në një nivel jo poshtë, aty ku duhet te bizneset e vogla, të cilat kalojnë në këtë skem. Po, për mua, pse më ndoshta mora fjalën, bizneset që janë të vogla deri në 2 milion lek, për mua është një gënjeshtër. Ne duhet ta shohim vërtetën në sy. Nuk mund të ketë biznes në vlerën 2 milion që të jetoj. Mund të jetoj një specialist fushë, por specialistët fushë janë gjithmonë nga zero. Kontabilistët, ekspertët, avokatët, jo, por shumica profesioneve janë që nga zero. Bëhet lap vetëm për dyqanet, për tregtarët që po mendohet futen të zbresin nga 5 milion që jetë të zbresin 2 milion. Nëse ne do të bëjmë vetëm një llogari të thjeshtë, si çfarë do të thotë të shesësh 2 milion në vit, do të shohim që ne gënjejmë. Dhe ata që mbrojnë tezën që 2 milion bëhet, unë nuk e pranoj dot. Nëse do bëjnë disa llogari shumë të thjeshta. Dyqani merret me qira, paguhet korrent, paguhet ujë dhe pastaj do mbledhet malli që do shitet. Sa është vlera këtij malli që do shitet? Sa është? 30% mbi vlerën, 25%, 100%, nuk ka mundësi. Dhe po ta bëjmë të shohim që ne vazhdojmë të gënjejmë. Do ta pranojmë. Me dhimbje edhe mund ta pranojmë. Është e mira që disa gjëra të bëhen me kohë. Nëse në shtator gjithë kaluar rrugë ideja nga zero, në dhjetor e ktheu qeveria tha jo, tha deri në 2 milion.
Dhe tani ne i themi shikoj se ti edhe po bëre gabime do t'i korrigjojmë gjatë kohës, unë do të isha i mendimit që të fillohet të ulemi më seriozisht, ta qojmë këtë periudhë tranzitore me të drejtën që gabimet e mundshme nga organi datimor jo se do falen, por që do korrigjohen dhe të shifet më seriozisht. Mos edhe atë që është biznesmen i deri në 2 milion, i cili ulërin lart e poshtë që po i priket e drejta, ta shofi të vërtetën në sy. Unë jam për ta parë të vërtetën në sy. Neve në vitin 2011 u futëm sistem auditët edhe kontabilistët. E ndjem, sepse ne nuk mund të rrisim dot çmimin. Kontratë kishim bërë vit përpara dhe me ata që ne kishim më kontratën jo, po desh dhe e paguam nga vetja të vëshën. E zbritëm nga çmimi që vit përpara kishim marrë të ardhur. Ran të ardhurat, ran pra, tek ne. Ran të ardhurat. Të ardhurat ran. Pastaj dikujt i shtohet puna, dikujt i paksohet puna, kjo është reformë. Dhe në reformë mund të ndodhin gjitha. Ca mund të ecin mirë, ca mund të kenë probleme, të gjitha kthehemi aty. Ne emancipimin e biznesi duhet ta bëjmë më shumë. Duhet të jetë më aktive edhe dhomat e tregtisë, edhe drejtoritë rajonale. Drejtoria rajonale në Durrës i ka bërë 2-3 takime dhe unë kam të hequr dhe një herë vëmendje, po them edhe këtë. Dhomat e drejtorisë dhe tregtisë Durrës nuk ka qenë dakord me këtë rritje taksash. Të paktën kështu është shprehur. Unë se di, dhomat e tregtisë a bën llogari apo nuk bën llogari, me dëshirë edhe unë nuk jam. Lehen 8 milion, janë tjera të tjera. Në fakt, në gjithë botën nuk janë dakord me rritjen e taksave, pa dyshim, por ajo që ju po thoni është që kjo bartë të atimore taksa... në të vërtet bje mbi konsumatorin. Pra, le të themi zemërimi, duhet jetë pak më e shtrirë. Unë jam i konsumatorit. Jo, me logikën që çdo biznes ka si parim bazë maksimizimin e fitimit. Po. Dhe rrjedhimisht do të ngrihen çmimet. Dhe çmimet kanë nisur të kenë rritje edhe pa undje. Ajo çmime han debat, han mund të flasim shumë, por të mos harrojmë që në tre ka shumë operator. Durrësi është mbushur me supermarkete. Çfarë mund të bëjë një dyqan ushqimor para një supermarketi që si ndron çmimet, se supermarketi ka me TVSH? Pra, në ushqimoret, vetëm që ti do shkosh se merr më ke dyqani lagjes, që ke afër, po do ecësh i çik që ta marrësh me çmim. Më kupton? Mund të ketë, unë as e diskutoj. Para shikoni faliment të bizneseve? Ai që ka gënjur do falimentoj. Që ka gënjur në çfarë vetëm po. Ai që thotë unë me 2 milion kam jetuar. Sepse tani është i monitoruar dy fish, jo vetëm prej kase, por edhe deklarimin. Pastaj janë dy elemente, falimenti dhe çmimi janë dy elemente që i përcakton tregu. Së shumti po dëgjoj së fundmi të komentohet si një proces njerëzor më shumë se sa ekonomik. Ekonomia është në lëvizje gjithmonë. Modelet ekonomike ndryshojnë në varësi të ndryshimit që bën bota. Ne nuk jemi të shkëputur. Çmimin ai e rrit sepse e mendon sot që duhet ta rrisi për të kapur, ndërkohë që s'ka kuptuar procesin. Dhe duhet të bëjmë një ndryshim shumë thelbësor. Kush duhet ta bëj këtë informim? Nuk kemi të bëjmë me taks, kemi të bëjmë me tatim. Dhe TVSH-ja është një tatim indirekt. Tatim konsumi është i nominuar me këtë emër për një arsye të vetme. Është tatim i bazë. Që nuk e paguan ai qeshet, siç sa bukur e shpreu dhe zoti që është specialist. Dhe një sipërmarrës vërtet mund të bëj biznes, bën politika biznesi, por në proces të VSH-ja është një proces që zinxhir i cili nuk është tatim që merret aty për aty, është një tatim konsumi, e blen, i shton margjin e fitimit, e shet këtë mall dhe e paguajun si konsumator. Kshu ka bërë dhe e sot. Ndryshimi vetëm është që po e dokumenton. Si shta dhe zotria, një biznes me 2 milion e nuk po bëjmë biznes për të ngelur në këtë fash. Çdo biznes fillon për të rritur, mund të shkoj 5, mund të shkoj dhe 8. Pra mund të kaloj dhe me tatin fitimi. Dhe në fakt edhe emisionet duhet të kenë të ftuar më shumë specialist për t'i qartësuar njerëzit, jo për t'i konfuzuar. Sepse është bërë çdo gjë me pejorative. Dhe njerëzit, përposa asaj që nuk dinë ta bëjnë këtë gjë, ne i konfuzojmë dhe më shumë dhe i friksojmë. Dhe mund të ndodhi tek këtu edhe ndonjë rritje çmimi nga mungesa e informacionit, por realisht nuk ka pse të ketë rritje çmimi. Margji fitimit është brenda dhe nuk e prek kë. Siç tha dhe zotria, nëse ai do falimentoj nga tregu, dhe se në vërtet nuk ka, realisht fitimi jo. Ai ka pas fitim të munguar edhe kur nuk ka qenë në TVSH, për shkak të mënyrës se si e zhvillonte aktivitetin. Edhe pa deklarim. Atë që tha zotria, mund të ketë gënjur veten në radhë parë edhe shtetin. Kështu që duhet ta njohësh si proces,
dhe më pas ta gjykosh. Në fakt vetja nuk gënjehet asnjëherë sepse nuk nuk deklarohet, por në biznes mund të shfaqemi të gjithë dhe faktikisht ai është një lloj konkursi që në fund do konkurrojë ai që vërtet di të bëjë dhe plan biznesi, por njëkohësisht të dokumentojë edhe të ditë dokumentoj transaksionet e veta. Paralel me që është një proces shumë i vështirë. Të paktën nga vëzhgimet e kryera në terren, biznesi i vogël ka goxha mangësi në njohuritë ekonomike dhe shikos për këtë i rriten fiktivisht jo, biznesi ose biznesi i vogël ditën që ka shku ka marr licencën, do ta kishte pyetur veten çfarë po bëj. Nëse s'e ka bërë kët, pse e ka hapur? Sepse ne janë duam të vëmë të faj atij që si takon. Në ditën që u vendosa të dal biznes, e di që do bëj kët punë dhe do provoj fatin. Dhe biznesi është fat. Sepse dikush del në treg dhe thot unë do e hap dyqanin zyrën në orën 7, do punoj 12 orë, do bëj marketing, po fitova do rrin treg, po humba do ndroj punën. Neve biznesin është për ta ndihmuar aty ku duhet. Për shembull, një metë e madhe sistemi tonë të TVSH-s pagesa në dogan. Biznesin e madh e grobos pagesa në dogan. Pa shitur mallin, ai është i detyruar të paguajë. Neve, nga që jemi të pazotët, ta zgjidhim këtë gjë, sepse na ka ngelur për mua shata vit që ka vitin 96-77, kur mendoj që ne nuk ishim specialist dhe ata që na mësoshin atëherë thanë më mirë ta marrim të vëshën dogan dhe ne mësuam ta marrim të vëshën dogan dhe nuk e kemi parë këto 20 vjet se si ka shkuar të vëshoja. Tani janë pjekur dhe specialistët, në çdo vend gjen njerëz shumë kompetent që din punën dhe tani me po afrohemi. Por prapë keq është për mua në dogan, sepse në një nga elementet që kam dëgjuar është që kjo reformë që po bëhet do bëj që ne të kontrollojmë biznesin e madh. Nëse është e vërtet, kjo është një gabim shumë i madh. Ne kemi gjithë ata specialistë që e dinë se ku dhem ekonomia jonë dhe s'kemi ngelur që të vërtetojmë që biznesi i vogël do marrë faturat e biznesit të madh dhe ne do e kuptojmë tani biznesin e madh e kemi mirë. Gjithmonë ka vend për të ndërmarrë nisma ligjore dhe specialistët e mirëfillt mund të bëhen nismëtar për në lidhje me to. Por sërish i kthehemi kujt i takon barra e futjes një pjesë të biznesit vogël në TVSH. Po kuptoj nga ajo që dhe ju that, por edhe nga ato pak njohuri ekonomike që kam, që barrën e mban konsumatori. Si konsumator, sa mendoni se do e ndjeni këtë barrë shtatimore? Sepse është 20% e vlerës së produktit. Duke ndjekur gjithë këto domethënë historitë e këtyre kohëve. Do kalojmë më pas si specialisti i tarifave vendore. Tarifave, flas vetëm si konsumator. Pa dashur të jap shifrat sakta, po di vetëm një gjë që gjithë kjo histori që po ndodh pikërisht për atë kategori që janë vetëpunësuar. Kjo kategori që është deri në 2 milionë etj. Që do futen të TVSH. Dhe nëse rritet këta në momentin e parë janë tregtar dhe në momentin e dytë kthehen po vetë konsumator. Kështu që gjithë kjo diferencë do kalojë dhe do bëhet nuk është për të ngritur kështu siç po e ngrën. Sot të shitës atje dhe i ka marrë këtë vlerë që ja marrë te konsumatori, vetë kthehet konsumator kur do shkoj tek tjetri, sepse është një raport shkëmbimi që ndodh pikërisht me këtë lloj kategorie, që është kategoria më poshtë, nuk e di specialistët. Po qytetarët që nuk e kanë këtë lloj. Mua ka bërë përshtypje, unë s'kam dash ta nxjerr domethënë kur dëgjoj këtë specialist, por është po e njëjta gjë që do merret, e njëjta vlerë e marr diku, lihet po në këtë treg dhe po në këtë vend. Shteti është rregullator dhe kontrollon dhe e merr në këtë lloj formë sepse nuk gjen siç tha dhe Nini, që duke filluar nga biznesi i madh nga doganat nga gjithë ka gjetur një rrugë sepse historia e Shqipërisë këto 20 vjet është e tillë, shumë ka kaluar. Edhe ndryshimet ligjore që kanë ndodhur me ligjet që kanë për tatimet dhe për taksat mund të kenë qenë kaq shpeshta sa e kanë vështirësuar se më thonë dhe punën e kësaj. Por kjo, si, nëse më pyet si konsumator, atë që jam i sigurt që do ta fitoj këtu, do ta humbas në një vend tjetër, domethënë unë do dal me bilanc zero normalisht, nuk është se do ndodhi në gjë e madhe. Absolutisht. Përfitoj nga kategori. Nëse nuk e kam gabim, domethënë. Përfitoj nga rasti të diskutoj të sqaroj edhe diçka tjetër, sepse po diskutohet dhe prej këtij diskutimi jemi bërë edhe si specialist të fushës, po dhe si konsumator. Nëse nuk ka të ardhurë, pse e bën shteti? Këtu japim përgjigje dhe pyetjes që po qarkullon do thosha rëndom në nivele të cilët as nuk e gjykojnë dot, por as nuk e kanë për llogaritur. Dhe në momentin që thua ka kosto, kosto është baraz me vlerë. Dhe nëse do ishte me vlerë për llogaritur një kosto mesatare, atëherë do ishim para një diskutimi i cili do ishte i mbyllur. Shteti nuk pretendon të marrë të ardhurat nga kjo kategori. Dhe duhet të themi kush është burimi, pse lindi ose pse kjo fashë u fut në këtë kategori. E para punës u fut si një kërkesë e grupeve të interesit.
Vazhdimisht e kërkonim, kishim një marrëdhënie. Biznesi vogël thonte nuk na japin faturë dhe biznesi i madh nuk na marrin faturë. Pra ishte një kontradikt që nuk është shfaqur së fundmi. Siç tha dhe Luani, shteti është një rregullator. Dhe unë nuk mendoj për kosto shtes, rritje çmimesh. Çmimi sot një mall që blihet një oriz, një sheqer, mund të ndryshojë dhe bursa. Ndërkohë çmimi ka nisur rritje e çmimeve. Ne do ngrem grupet tona për verifikimin e çmimeve abuzive, sepse këto janë çmime abuzive, për të evidentuar sa përqind është rritur dhe çfarë mekanizmi po ndjek kjo rritje çmimi. Është një mas mbrojtëse e tregtarit të vogël për të rritur fitimin, ndërkohë që do mendon se do përballet me si një pagesë ekstra. Si që do rriten qirat sepse u rriten çmimet kur ka ndodhur kundërt, ajo mëlo. Është gabim pra kjo që ndodh. Kjo që po ndodh është shumë gabim. Nuk është testuar si proces. Nuk është vërtet mos. Si, kur ai nuk di të llogarisë një kosto, nuk thotë nuk di të bëj deklarimet, që nuk më mëmendja që të ndodhi kështu. Atëherë si rrit çmimin paraprakisht për të mos prekur margjin e fitimit, margjin e paguajmë ne të gjithë. Pra është një, ndoshta dhe ai, siç ju thash në fillim, është konfuzuar nga njerëz që janë kompetent, që dalin në televizione të ndryshme, se nuk e kuptoi që si popullsinë e vet e trajtojnë në këtë mënyrë. Do sugjeroja, domethënë që në çdo televizion të ftonte specialist për të dhënë eksplicitin e gjithë këtij procesi. Pra si ndodh në fakt realisht, si dokumentohet realisht. Kështu që njerëzit mos të friksohen, ekonomistët që kanë pas për deklarimin e sigurimeve shoqërore, do t'i kenë dhe për deklaratën e TVSH-s. Nuk pamë mendja që bizneset sot të konsoliduara edhe në 2 milion, sepse jam pjesë administratës prej 20 vjetësh dhe nuk mund ta mendoj që nuk kanë një kompjuter, kanë smartphone, mund ta deklarojnë në mënyrë elektronike, siç kanë bërë deri më sot. Asgjë nuk ka ndryshuar. Asgjë. Në fakt një kosto e shtuar do jetë për këto biznese edhe pagesa e ekonomistëve. Jo, nuk e shoh më aty. E dëgjoj lart e poshtë që diskutohet bile nga të dy palët, nga të dy palët. Po dhe jo, përmendet, jo, përmendet shumë gabimisht rritja nga puna e ekonomistit. Në çastin që unë ndjoj këtë, vje keq, pastaj themi kemi 28 vjet tranzicion. Kontabilisti është profesion. Dhe të gjithë ata që flasin nuk e di që ka një standard kombëtar kontabiliteti numër 15 për bizneset nga 2 milion deri në 10 milion. Në çastin që ka një standard, është një punë që ai e bën. Nuk është një deklarim shtesë, është një punë shtesë. Është tjetër punë që tregu, si për çdo gjë, do vendosë çmimin real. Ju thonë ta bëjnë vetë subjektet. Subjektet mund ta bëjnë. Ndryshimet e mëdha në teknologjinë në detyrit tatimore janë arritur suksese, është tjetër punë që ai nuk e di. Sa po thonim që jo, jo, sukses tani e para, e dyta, janë prodhuar programe kontabiliteti që një operator mund të themi shtohet, jo një ekonomist, se këtu ngatrohen gjërat. Ai që hedh, ai që mund t'i hedhi, pastaj ekonomisti mund të shkojë vetëm edhe një herë në vit që t'i kontrollojë nga fillim në fund, harton pasqyrat financiare dhe i dorëzon. Pra, vetë mund ta bëj. Dhe ligji ta lejon edhe vetë sot. Edhe SHPK-t e lejon gjërat që i bën administratori, nëse duan të mund të ketë shtesë, unë jam që do ketë rritje çmimi. Është pa diskutueshme, kjo rritje çmimi mund të ajustohet gjatë kohës, nuk mund të jetë aq e madhe sa pretendohet, sepse me të drejtë zonja Valbona tërheq një vëmendje shumë të madhe. Deri tani, ajo pjesa e TVSH-s, tatim vlerësuar, që duhet paguar, është marrë nga biznesi. Tani që do bëj deklarimin, një pjesë duhet derdhur në buxhetin e shtetit. Kjo e pakson. Dhe ne kemi një histori mira vjeçare në fushën e tatimeve, që sa herë ndodhin reforma të tilla, ngrehet çmimi. Nuk është histori shqiptare, është gjithë botë. Pa diskutim. Ngrehet çmimi dhe siç është një duket kujtohet tani emri një shkencëtar anglez i fushës, thotë sa herë ka ngritje çmimi, sa të hajnë masat poshtë. Asnjë tregtar nuk e mban për vetë. Dhe ky është rasti i pastër, ashtu si edhe taksa e rrugës kombi. Po jo, se vjen nga futja në skem. S'ka bëj me taksa. Është tendencë e tregtarit për ta çmimin. Kjo ka ndodhur gjithmonë. Ka është bërë rritja. Sepse ai do të maksimizoj fitimin. Është rritur çmimi i bukës, është rritur çmimi i energjisë elektrike, është rritur çmimi i ujit, janë rritur gjithë çmimet. Ka pas protesta, qeveria merr masa që të ndihmoj shtresat në nevojë, sepse problemi është i shtresave në nevojë që preken, sepse ka i dyqane i lirë që mund të themi çmimi mund të jetë çik më arsyeshëm se supermarket. Është cilësia, është afati, përdorimi e tjerë që vendosin. Këto i merë, ka për detyrë qeveria. Problemi e që kjo reforma, qëfar do bëjë?
duhet i pranojmë, do ketë humbjet biznesesh, do ketë bizneset që ecin mirë. Unë për ju tregoj një shembull konkret, janë tre kafe në një ditë vend, ai në mes ka dalë me TVSH, për pagje, se më thamu që do bëhet, unë jam me të tre këta. Unë tha tani, nga që do paguaj, thotë unë fitoj më pak se këta dy tjerët. Çmu dëshmu tha që deklarova kasë. Pikërisht, kjo është, sepse nuk e kanë ditur këtë shqetësim. Jemi po të njëjtët karrige, po të njëjtët njerëzyn, dhe nuk ka mundësi që unë e kalova 2 milionë. Sepse unë nuk e dija, thonë që po ta deklaroja 2 milionë, po, do përfshihesha në këtë taks. Atëherë unë i thash vetëm këtë shembull, përpiqet të punosh më tepër se ata. Të krijosh ti tregun, do të paksosh ti fitimin tatë ose do rritë çmimin. Po rritë çmimin, nëse zëm kafe 50 lekë plus TVSH shkon 60, ai mba 50. Determinisht që nuk do pinë, do shkojnë këaj. Ty do të bi xhiro dhe do ulesh ti ke 50. Edhe po të rrisi cilësinë e produktit sërish. Cilësia po rriti cilësinë dhe po rriti sasinë, me çik punë do fitoj po të njëjtën mas taro që ka krijuar. Kjo është pastaj jeta është e biznes. Pa diskutim. Nëse jeni ndjeni gjithmonë nga që këlloja, a ka reagime të biznesit në lidhje me zhvillimet e fundit, pra mbyllje biznesesh të vogla? Jo, në Durrës nuk ka ndodhur, për kundrazi. Jeni interesuar, do më thënë. Sigurisht jam interesuar, dhe me shifra mund t'ja u vërtetoj një... Për 2017, biznesi madh ka qenë 2465 subjekte. Janë regjistruar 127 subjekte, biznesi madh flasim, dhe 0 të çregjistruar. Biznesi vogël kanë qenë 10.309, flasin deri në fund të 2017-s. Janë regjistruar 1.645 subjekte të vogla dhe 154 janë që regjistruar. Mund të janë që regjistruar për arsye personale, për arsye... Jo, po flasë këtë muaj. Këtë muaj. Ate po flasë muaj në fundit ajornuar, janë regjistruar 37 biznese të mëdha, 0 të që regjistruar, biznesi vogël janë regjistruar 793, dhe 12 janë që regjistruar. Të janë dhëna zyrtare nga QKR-ja. Brenda muajt fundit. Po, sigurisht. Paksimet ose mbylljet e biznesit vogël nuk mund bëshin në atë kohë, do ketë shumë në rrjedhje deri në fund të vitit. Pa dyshim më shumë shpejt. Ne, Durrësi ka një veçori, që ka shumë biznesi italiane, biznesi vogël, deri në 5 milion, sepse ata kanë ardhur, kanë hapur këtu, vinë e punojnë në Shqipëri, janë shumë të interesuar dhe me fitimin që i ngelet, me llogaritë që kanë bërë, del shumë më mirë. Asnjë nga shqiptarët, ta themi shqip, nuk e kuptojnë që ai biznesi që ka 5 milion, kur është i vetë punësuar, krijon të ardhura të mjaftueshme dhe të mira për të mbajtur edhe familjen. Këta do mbyllen, sepse kanë qenë pa TVSH. Bizneset që protestuan ditët e fundit në Durrës deklaruan se mezi nxjerrin një fitim 300 mijë lekësh të vjetra gjithmonë. Sa reale ju duket? Në fakt protestuesit nuk janë ata që preken direkt nga kjo skem, por si konsumator ato dhe solidarizim me jo, pjesën. Jo, se në momentin që u shfaqën si përmarrë, si bizneset të tilla. Pikërisht. Konsumator sigurisht në çdo moment përposa asaj që bën, jemi të gjithë konsumator. Dhe në fakt, ajo është një kategori ambulantësh, pra shkon për poshtë asaj për cilën ne po diskutojmë, nuk kam fash fare, paguajmë vetëm sigurimet shoqërore, deklarojnë njërë në 3 muaj. Dhe për qënë korekte, unë pataftuar në bisedën e sotme edhe zotin Myslym Çoku, i cili është kryetari shoqatës së tregtarëve ambulant dhe personi që le themi drejtoi protestën në fundit në Durrës, dhe ai u tregua shumë i gatshëm, por më pas në një komunikim me sa duket me specialistë të tatimeve ose të bashkisë, më merr në telefon dhe thotë unë nuk mund të vi sepse ne nuk prekemi nga kjo. Sigurisht, këtu merrni përgjigje dhe të pyetjes që por dhe... si konsumator, secili nga ne ka të drejtë të protestojë në rast se tregu nuk do të kontrollohet për sa i përket rritjes së çmimeve. Ju çmimin e monitoroni sot që jemi në një diskutim publik në mbarë Shqipërinë, por ti e ke vënë re që çmimet kanë evoluar nga muaj në muaj dhe ti tenton ti ikësh në një dyqan që e ke marrë me një çmim të një muaji përpara. Pra çmimi nuk kondicionohet, me këtë kuptojmë që nuk kondicionohet nga ndryshimi i fashës. Kondicionohet nga faktorë të ndryshëm. Këtu kemi të bëjmë me një fenomen të lidhim ligjshmërinë me psikologjinë njerëzore. Janë dy gjëra që nuk i lidhim dot. Për shkak të asaj që
nuk është dëshira për ta bërë një gjë të tillë. Pra çmimi është fleksibël. Në historinë e ekonomisë botërore, çmimi përcaktohet nga kërkesa-oferta. Nuk ka asnjë teori përveç se teorisë shqiptare që themi që sa ndryshon fashën, do ndryshosh edhe çmimin e një produkti. Pastaj jemi ne konsumatorët që zgjedhim për të shkuar në një subjekt, në njësi ekonomike private, e cila nuk na gënjen, nuk na vjedh, nuk abuzon me çmimet. Mbase kjo është diçasja, ky e filtron pjesën e biznesit sot. Sepse ai që thot, rasti që mori zotëria, që një bar deklaron dhe dy bare të tjera, është një filtr që gradualisht do t'i vidita që do dali, do pasqyrohet, do dali në duke, pra cili do mbijetoj. Prandaj bëjtirje të gjithë bizneseve në Durrës të jenë sa më real në deklarimet e tyre, sepse e keqja më e madhe nuk është kalimi në këtë fashë, pra për 1140, po është ajo që të na gënjesh ne si konsumator, të na vjedhësh, sepse rëndom më ka ndodhur dhe mua si qytetare e Durrësit, një kupon jota ti morë, vlera me TVSH dhe vlera pa TVSH. Subjekti ka qenë njësi 9-2 milion lek. Do të thotë, tendenca për të arritur çmimin ka 1001 mënyra për të mos i vënë një emër tjetër. Kjo ndodh pothuajse në çdo subjekt, kudo që të shkosh. Në Durrë, edhe në territorin e Republikës së Shqipërisë. Kudo. Pra, konsumatori nuk e vjedh fasha. Është tendenca. Është më e keqes kur të sjellin një kupon jo ta ti mor, po ka raste që nuk ta sjellin fare dhe ti duhet hamendsosh se sa është çmimi i produktit. Jo, realisht, nëse do marrësh një produkt që e merr diku me TVSH, ti e merr të barabartë dhe në njësi. Këtë mund ta testoni dhe juve si konsumatore, për të bindur që ai TVSH-n ta merr dhe e mban për vete. Ndërsa me ciklin e TVSH-s, blerje dhe shitje, TVSH-ja bashk ka dhe margjin e vet, TVSH-ja i zbritet nga e blerja dhe a i paguam për diferencë, atë që e kemi paguar ne si konsumator. Bizneset që kalojnë, kanë kaluar tashmë në këtë skemë, në skemën me TVSH, a u cënohet marrëdhënia me furnitorët? Kjo është, ne sot jemi këtu për të, si thua, është bërë një vetë rregullimi kësaj marrëdhënie, ose të paktën furnitor dhe blerës, pra kemi një marrëdhënie me gjithë. Shpesh ka furnitor me çanta që... Jo, unë furnitor kryej persona të ligjshëm, do të thënë që bëhet nëpërmjet faturimit, dokumentimit, dhe ky është qëllimi i marrëdhënies sot. Ato me çanta nuk mund të mendoj dot që janë blerës e rastësishëm, që mund të blenë një njësi ekonomike dhe shesin për esapin e vet. Por nuk mund ta quaj subjekt. Subjekti ka një status caktuar, ka një vivend ushtrimi aktiviteti. Nëse do ishte i lëvizshëm, është një shitje der më der, është një kategori më e vështirë, që shumica e bizneseve të mëdha mbi 8 milion e din si funksionon, kanë dhe kasën, kanë dhe faturën tatimore në brenda mjetit lëvizës që kanë. Pra e rregullon këtë marrëdhënie me këto furnitorët e pa deklaruar, le të themi, furnitorët informal, kalimin në këtë skem? Do sfumohen. Do sfumohen, sepse dhe ky nuk ka interes të shesim. Mbaj mall pa faturë. Pikërisht, prandaj po them. Atëherë rrjedhi mish do ketë kuptimin e vërtet të fjalës, formalizohet dhe biznesi, po dhe marrëdhënia biznes dhe konsumator. Më besoni që është një marrëdhënie shumë e mirë, do na shërbej të gjithëve. Zotëria tha dhe një gjë, sepse kemi diskutime dhe si specialist kemi diskutime tona vit mbas viti, mund të ishte edhe pragu zero. Dhe pjesa e që mendoj unë dhe e testuar artigjanët, të cilët kryen kryesisht shpenzime dhe kanë blerje shumë të vogla, pra kanë punën e dorës, mund të ishin me TVSH, po mund të ishin përjashtuar. Pra deklarata e TVSH-s ka rubrikat veçanta, të cilat për të përmbyllur ciklin e TVSH-s mund të ishte me TVSH, po mund të ishte te rubrika shitjet përjashtuar. Do të për të stimuluar edhe mund të proklamoj sa me nivelin. Mund të deklaroj edhe një gjë të mirë së fundmi, e para që nuk do penalizohen deri me 31 dhjetor. Kemi këndet e dedikuara pra drejtorive rajonale, për pos kësaj e gjithë drejtoria është e informuar që nga kushdo që pyetet nga biznesi të mund të kthejë një përgjigje të saktë për mënyrën se si funksionon ky proces. Mund t'ju them edhe diçka tjetër që po punohet për thjeshtëzimin e deklaratës së TVSH-s, duke ngrirë rubrika të tepërta që i takojnë biznesit të madh dhe për të lënë rubrikën blerje
TVSH, shitje TVSH dhe TVSH të pagushme, pasi kredia e TVSH-së mbartet në mënyrë automatike. Pra, nëse shumica kërkon që të ishte bërë një punë përgatitore për një viti, jemi në kushtet e një viti, pra ka filluar trajnimi me web, me shkuarje vend më vend të biznesi, njëkohësisht në fund të 31 dhjetor, ne plotësojmë ciklin një vit, që njëkohësisht edhe deklarojmë, por dhe i mësojmë se si ti deklarojmë këtë. Në fakt të kënd i informimit që ju përmendët, unë shkova një ditë dhe nuk pash në një fletush që orienton qoftë biznesin e vogël që kalon në këtë skem, por qoftë dhe konsumatorin mbi zhvillimet, pasojat që sjell kjo skem te këta. Ndërkohë që të gjithë punonjësit në sportel ishin në punë e sipër, disa dhe të irrituar dhe nuk guxoja as të pyesje në lidhje me këtë. Më vjen keq që keni këtë përshtypje për personelin e shërbimit të Durrës, po sa hyn në drejtorinë e shërbimit, ke një personel të dedikuar, këndi i biznesit të vogël, që merret vetëm me këtë punë dhe gjithë personeli i shërbimit nuk kryen vetëm marrje dhënie me tatim pagusin, por njëkohësisht shërben me lloje të ndryshme vërtetimesh. Me ka ngarkesë punës, ishte e dukshme. Sigurisht, po ngarkesa punës është, por nuk mund t'ia lejojmë vetes që të mos merrni përgjigjen që prisni apo informacionin që duhet merrni. Do shta duhet bën edhe një kuti ankesash. Është kuti ankesave sa hyni në të majtë. E rëndësishme është që njerëzit të kenë akses në informacion. Është një kënd, po, i të i dukshëm dhe se cili hedhë ankesën, ma di është dhe një kënd i veçantë, kënd i bashkëqeverisës, që nëse nuk do të hedhësh një kënd, mund të ulesh në kompjuter dhe të shkruash ankesën e rastit. Kjo është shumë interesante, pasi se cili qoftë edhe duke ruajtur anonimatin, duhet të përcjellë shqetësimin e vetë dhe të ketë mundësi që shumë shpejt marrë një informacion mbi atë që po ndodh me jetën e ti, me jetën e gjithë se cilit prej nesh. Sepse të gjithë e dim, vërtet rriten taksat, tatimet, por të gjitha këto kthehen, janë të hyra publike që kthehen në interes të publikut, pra në investime, në shkolla, shëndetësi, për cilët të gjithë jemi të etur dhe në një shtetë si Shqipëria, ku borxhi publik është goxha i lartë, e ka kaluar kufirin ligjor prej kohësh dhe ne paguajmë prej vitesh për të ulur këtë nivel të borxhit. Edhe këto ndryshime fiskale janë të pritshme, pavarësisht se askush nuk doj që të paguaj më shumë për një produkt që e ka marrë 2 lek më pak. Apo jo. Zoti Agalliu, mendoni se do formalizohet tregu, tregu me këtë lëvizje? Tregu nuk është se ishi pa formalizuar. Disa gjëra që nuk kanë shkuar mirë do sistemohen. Ka qenë kangren kalimi i faturës nga biznesi madh tek biznesi vogël. Jam bërë sa ime në kohë. Një biznesi madh, po e pa një biznesi madh në pamundësi të shiste produktin tek biznesi vogël, tek rrjeti i shpërndarjes, hapte edhe ai vetë një shitje me pakicë, gjëra që me kalimin e kohës u kuptuan që qenë zgjidhje të përkohshme. Ka pasur problemet më dha biznesi vogël ankoi diku me drejt, diku pa të drejtë që nga biznesi madh faturat vinë më të ulta se sa çmimi real. Vetë fakti që është kryer një treg tani i domethënë është maturuar tregu, sistemohet. Domethënë biznesi vogël do faturën realisht, do faturën me sa ai paguan. Ne jemi në mos dëshmitar, kemi dëgjuar lart e poshtë që tjetër paguhet në shoqëri dhe tjetër merret në faturë, dhe kjo diferencë eliminoi në mënyrë abuzive duke mos deklaruar çmimin real si biznes i vogël, kafe, restoranta, çfarë mund të themi. Kjo të gjitha këto bën për të formalizuar sa mundet shoqëria. Për mua çfarë ndjeva nga zonja Valbona pëlqen, sepse u kthem edhe një herë tek emancipimi. Emancipimi në termat ekonomik është shumë i vështirë, por duhet bëhet sepse tranzicioni shkoi shumë gjatë. Shumë gjatë dhe po e them sot që është mbrill, ne kërkojmë në emër të profesionit dhe biznesit që gjithçka që qeveria shqiptare do të bëjë ti bëj për para prillës së shtatorit. Me diskutime të gjitha kur të miratoj buxhetin e vitit të ardhshëm të jenë të gjitha shkruara dhe mos fillojmë ne tani se është kostoshtesë, edhe unë që të merrem tani në prill. Nëse do vishti për konsult, për mua është kostoshtesë, sepse unë mendoj që kam planifikuar planin tim vjetor, çfarë do bëj. Edhe tek tatimet,
këto janë ndryshime të mëdha. Unë nuk shoh që kanë kushtuar staf. Domethënë këto kanë një punë, i vjen dhe një punë tjetër që duhet ta bëjnë. Pra ne është ajo jotja që ti the, shiko se ati ishin po, ata mund të jenë të irrituar se është një punë që duhet bërë. Po, nuk guxon të ti pyesësh. Po të shkosh me kujdes i shef, ato të përgjigjen. Por publiku i do të gjithë gjërat në çast, ka një orar, ka një rregull. Ti paraqet kërkesën, do vish ta marrësh për 24 orësh. Po mua duhet. Ore se do duhet ty këto të paguhen për një punë që fillon 7 dhe mbyllet në orën 3. Kjo e jotja shtesë, nuk e ka të planifikuar që do vishë ti. Kemi edhe ne si konsumator, si jetar, si biznes që shkojmë paraqitje në organin tatimor, ne kujtojmë sepse jemi ne, se fillojmë edhe llapin, flasim që themi çka. Se u paguaj taksa, jo, për me jeti... Jo, dhe organikat janë mangëta, dhe jo vetëm... Jo, jo, aju tani, kjo drejtoria që kanë këta këtu poshtë, pa ta fatin të shkoj pardje për një regjistrim, janë njerëz më kompetent që ka pas statimet. dhe për mua, kërë mendoj që ja t'je si për tip të mëndë... Por ata ju është si specialist, po, mua nuk njojen. Jo, nuk me pa... Dhe personi që thotë zotëria e kam bërë lëvizjen apostol, për një arsye të vetme, për qënë kompleks në të gjithë nga fillimi, nga gjëja më elementare dhe në fund, që nëse nuk merë sqarimin e duhur nga një personel, të marri përgjigjen nga një person. Nuk po e nominoj, sepse jemi tash janë pjesë administratës për 20 vjetëve, lëvizja është bërë e tillë për ta formëzuar atë, pasi aty merren të gjitha llojet e shërbimeve. Aty shërbejmë dhe qytetarve dhe biznesit që paguan taksa. Një këshill nga të tre, si mundet që biznesi i vogël që kalon në këtë skem, por edhe ne si konsumator ta ndjejmë sa më pak këtë barë tatimore? Çfarë duhet bëj biznesi i vogël? Jo, biznesi i vogël, më ne si konsumator. Po dhe ne si konsumator. Me dy status. Tani duhet të dish një gjë. Unë si konsumator, në qëfëse sot furnizohem, se po flasim për ushqime. Po ju jeni konsumatori specializuar, jo, unë prandaj kërkoj një këshill, qoftë edhe për biznesin, qoftë si konsumator. Unë jam i konsumatori thjesht. Mui vetëmi që do mankohet, është e që më shetë perime. Ato e kanë njësur rritjen e qmime. Ato me të drejtë, sepse ato nuk marin dot nga aji fermeri, nuk e merë dot me faturë. Dhe ai me të drejtë atun do e paguaj të vëshën gjithë vetë, se s'ka të vëshën blerë. Të bëja ato faturë për blerën e malit, dhe malin ta marri nga një fermer. Fermerët janë të gjithë me nipte. Dhe mund t'ju them që në Durrës ka 1658 fermer, që do të thotë, në ditë ne regjistrojmë pothuajse nga 20 fermer, të çdo kategorie. Ka niptin, të bëja ato faturën, këtë ma konfirmon dhe drejtori taksave të bashkisë, pasi kemi... Ata, du më thëmë, dakord jam me çfarë thot drejtori Hesha se kjo është një zgjidhje teknike, domethënë, kjo është njëri tjetrin. Kurse për të tjerat, ky është dëgjimi i pyetjes. Jo, për të tjerat janë. Gjithë ushqimorët i merrni një supermarket. Supermarketi nuk mund ta arrijë çdo çmim se s'ka lidhje fare me këtë. Ti e ke marr me kupon të kuponit. Po dyqanet ushqimore të lagjeve? Po dyqanet ushqimore të lagjeve tek ato do ndihet. Por ka edhe një gjë që ai mund ta ketë çmim më të lartë. Se ti për tonë shkosh ta marrësh aty ku duhet. Sasia e madhe që është. Domethënë, ai është orës fundit. Ti ke dyqanin nuk po furnizon furnizim. Në fakt këto dyqanet nuk të pajisin fare as me kupon të atë. Jo, kanë, ka që t'japin, ka që t'japin. Okay. Kam un shoh për shembull aty ku jemi ne, ka qenë një dyqan, fruta perim janë bërë 3. Sa që un pyet vetë. Nuk është përgjithshme, por ka plot subjekte që nuk e. Po mirë, ajo është detyra e organeve të kontrollit, është detyra jonë. Jo, është detyra e popullatit, të konsumatorit. E kërkoj kuponin. Sepse është i sensibilizuar dhe është i fushës. Edhe unë nuk ja lejoj vetes të blej pa kupon të atimar. Edhe pse secili eziton, bën ato. Hynë ato njohjet e vogla brenda. Po mund t'ju them dhe në Durrës ka, sepse unë shoh tregusit, ka rritje të ndjeshme të përdorimit kuponave. Dhe nëse do flasim për kategorinë që kalon në këtë fash, që ishte biznesi i vogël me TVSH, mund të them që për vitin 2017 ishte një xhiro 4 miliardë 700 milion, rreth 7 milion kupona. Dhe po të bësh një pjesëtim të vogël, do të thotë mesatarisht një kupon nuk është në vlera minimale, pra kuptojmë që kuponi lëshohet në vlera reale. Mund të them që për shkak të treguesve pozitiv që ka drejtoria e Durrësit, kjo gjë nuk vjen spontane, vjen natyrshëm. Partneritet biznes edhe si për edhe administrata timore. Marrëdhënia jonë ndërsjellët me kontrole,
konsulta me biznesin. Pa dyshim që gjërat kanë ndryshuar shumë nga viti në vit. Me gjithë ato, duke qenë aty ndryshimin e vëre, nuk është ndryshim që vjen nga një individ, vjen ndryshim nga gjithë administrata që ka drejtoria rajonale tatimore Durrës. Po, por edhe ne si konsumatorë për shkak të zhvillimeve, informimit, jemi më të ndjeshëm. Pra, e vëmë re nëse kuponi është tatimor, është jo tatimor, është i rregullt, i parregullt dhe tentojmë të reagojmë qoftë dhe me kamarierin apo atë tregtarin e vogël. Kjo është e vërtetë. Mund të bëja edhe një ndërhyrje të vogël? Patjetër. Dhe si gazetar që jeni, do t'ju bëja një thirrje vërtet si qytetare. Ka filluar më përpara fushata e dezinformimit sesa e informimit. E kemi detyrë qytetare, për postë që e kemi detyrë shtetërore, ta informojmë qytetarin tonë, të informojmë atë pjesë dhe t'ja imtëzojmë, t'ja bëjmë sa më të thjeshtë për ta kuptuar se çfarë po ndodh si proces. Siç tha dhe zotria që është audit ligjor, është ekspert i pavarur, privat, ka një marrëdhënie të kondicionuar me shtetin nëpërmjet bizneseve, është një detyrë e ngushtme që e ka kërkuar koha. Nuk e kërkoi as politika, e kërkon tregu, e kërkon ekonomia, e kërkon formalizimi, dhe formalizimi kur vjen, vjen për biznesin dhe vjen edhe për mua si qytetar. Unë e kuptoj që thirrja prek të gjithë aktorët mediatik, por ky emision dhe pikërisht me ju që jeni specialist të fushës dhe që e njihni shumë mirë qoftë ligjin që sjell këto ndryshime, por qoftë dhe terrenin, u bë pikërisht sepse nga vëzhgimet në teren, nga kontaktet në teren, si gazetar, por dhe si konsumator, vihet re që tregtarët, bizneset janë të pa informuara, nuk kanë informacion dhe janë të friksuara, nuk flasin. Edhini që drejtoria rajonale bën trajnime dhe në trajnime është një pjesëmarrje shumë e vogël. Kur je i friksuar, përpiqesh të kërkosh informacion që të qartësosh veten dhe pastaj të atë ta përfshish në zhvillimin e aktivitetit tënd. Ndoshta nuk funksionon mirë dhe rrjeti i informimit. Është në nivelet më të mira, e tha dhe zotëria, asnjëherë nuk ka qenë në këto nivele, është e mirë strukturuar dhe në faqen tonë po t'hyni dhe sot. Ndoshta mbetet në nivel specialistësh, ekspertësh, jo, biznesesh. Jo, është për të gjitha kategoritë, edhe për një kategori që fillon biznesin sot, që do të fillojë një biznes, informohet si të bësh biznes. Desha t'ju korrigjoja edhe për fletpalosjet. Çdo tavolinë në drejtorinë rajonale sot ka fletpalosje të gjitha. Jo, kishte shumë fletpalosje, por jo por, për ndryshimet e fondit. Në këndin e dedikuar janë fletpalosjet për biznesin e vogël, pra vetëm për kategorinë 2 deri në 5. Kështu që nuk mendoj se njerëzit nuk duhet të friksohen. Unë me që friksohen edhe sepse në rast se do të deklaronin publikisht protestën, revoltën e tyre ndaj këtyre barrave të reja tatimore, grupet tatim taksave do të vërshonin tek to dhe gjobat janë një problem. Mund të them një dënd që mund t'ja u përmbys mendimin edhe atyre që janë të friksuar dhe në kushtet e informalitetit në drejtorinë rajonale tatimore Durrës, po t'jap një shifër, janë mbajtur 37.000 akte në drejtorinë rajonale tatimore Durrës, që përfshin Durrësin, Krujën dhe Kavajën, dhe janë bënë rreth 700 penalitete. Edhe me përqindje matematikore nuk kemi në nivelet e gabimit që ka çdo proces. Që do të thotë nuk është qëllimi ti penalizojmë dhe kjo nuk ka ndodhur. Janë vitet, po ja u them sinqerisht, që subjektet janë penalizuar më pak. Nuk është ky qëllimi jon dhe shteti dhe si çdo shtet tjetër nuk mbahet me gjoba. Sistemi vetë deklarativ është një sistem që na bën ne për të shkuar aty ku duam të shkojmë, në Bashkimin Evropian. Para se të kalojmë te taksa e pronës ku ju do keni peshën kryesore të bisedës, ndërsa ju do të ktheheni në konsumator, në qytetar që do e paguani këtë taksë dhe do të ndjeni efektet e saj, do doja t'ju pyesja të treve. Edhe në lidhje me taksën e rrugës kombit, pasi është një nga zhvillimet e fundit dhe pjesë e paketës fiskale që ka hyrë në fuqi nga 1 prilli, pavarësisht se u ndërpre. Jeni dakord, si jeni dakord, si e gjykoni? Unë e gjykoj që ne jemi të vonuar. Jo që të vëmë taksë, jemi të vonuar që rrugën e kombit nuk e kemi në nivelin që deshi Zoti dhe na e dha. Po i tregoj një histori shumë të vogël, ndodhi në vitin 2005, kam shoqëruar përfaqësuesin e Bankës Evropiane për ndërtim e zhvillim.
i cili kishte një projekt portën e Durrësit dhe s'është realizuar edhe sot e kësaj dite. Cili projekt? Projekt për terminale kontejner me vlerën 17 milion euro. Po. Vërtet. Ai habitur që pritja nga ne ishte shumë e ftohtë. Ishin ndryshime se ishte marrë pushtet, kishte ikur pushtet dhe ne kur ndrojmë pushtetin e fillojmë gjithçka nga zero, që është një turp kontar. Më thotë, a dini që si është rruga Durrës Mosk? Është kështu tha. Ju duhet kapni Moskën. Si që bërë akoma rruga Durrës Kutës. Kam 12 vjetë, 13 vjetë që më shkonë mënda i kishe të drejtën e madhe. Ajo është rrugë që duhet shfrytëzuar. Dhe po të shfrytëzohet të gjitha gjërat dalin. Vendosja taksës, kur qeveria për mua është e larë, është në rregull. Ka njoftuar 1 vit, 2 vjet përpara, kontrata është bërë shtator, ne zgjohemi gjithmonë vonë. Po flasim për vlerën e taksës. Vlera taksës tani mund të jetë e madhe. Si ne si mund janë specialistët themë është e madhe 5 euro. Mund të ishte 3 euro, mund të ishte 2. Konsumator. 2 konsumator nuk janë. Sepse unë, mua si konsumator, do mbijen bizneset që unë auditoj, kontroloj. Do bjeri turizmi. Sepse ata që ulltojnë atë rrugë janë shumë të thyeshëm, shumë fleksibël. I rritet çmimi. Kur nëse janë të vërteta të gjithë dhënat, sepse lexojmë edhe çfaqen shumë dhënat dhe s'po gjejmë kush janë burim. Nëse unë e kam paguar ke karburanti, pse duhet ta paguaj? Ktu duhet parë, por ne duhet luftojmë atë rrugë ta mbarojmë, atë rrugë ta vëmë punë. Sepse porti Durrësit nga i pari që ishte në vitin 93, nga i pari që ka qenë deri nga vitin 98-2000, me bërjen e një rruge që lidh portin e Tivarit me Beogradin, kjo rrugë merr fund. Dhe ne kthehemi, vazhdojmë mbetemi jo fshat që kanë qejf me përmend politikanët, po fshat shumë i vogël. Jeni pro taksimin në këtë rrugë? Taksimi jo, taksimi është bërë, nëse unë kam paguar ke karburanti, çfarë më kërkon tjetër? Ne paguajmë ke karburanti shumë. Dhe nëse ajo është taksi karburanti, taksa ka një gjë, thuhet do përdoret për këtë qëllim. Nëse jam mbledhur më shumë nga kjo dhe s'është përdorur për këtë qëllim, dikush do të penalizohet. Pra duhet të ketë transparencë se ku shkojnë taksat. Po, s'ka pse të përdoret taksa që unë paguaj për rrugë, shkoj për zënë për shëndetësinë dhe për arsimin. Unë dua që edhe arsimin ta kemi në shëndetësinë. Por termi taks për mua është taksa, është nominative, është pjesë që thuhet shkon për këtë gjë. Sësi tatimi, tatim që përdoret në ekonomi. Neve, që ose do me ditë, kemi dhe një taks 5 euro, që semi qura si herë. Dhe bëjmë më tepër se 300 metra nuk bëjmë këmë. Taksa që njëpim traget. Skandal. Bashkia Durrësit këmë asi gjë nga jo taks. 5 euro marja. Ka 20 vjetë që merët 5 euro atje. A i 5 euro që e ka larat e investim atje. Është një problem më vete në fakt marrëdhënia e portit të Durrësit me qytetin e Durrësit dhe bashkinë e Durrësit. Një ide shumë e mirë për një bisedë tjetër në studio. Zonja Sako? Në fakt është një proces i komplikuar, por si konsumatore, sepse e thash i komplikuar, sepse kanë ca kosto, i takon një ministri e tjetër, por përsa i takon ministri të financave që ta pjesa e taksës që merret nga akciza, është pjesë që shkon për të paguar kredin, pra është një proces i ndërlikuar dhe i mbartur. Të gjithë kemi dalë jashtë shtetit, paguajmë taksë në çdo shumë. Jo në çdo vend. Shumë. Në çdo vend. Në Greqi, të bosh në rrugë. Por ndërkohë ka një shumë të shtrenjta mos. Greqia ka një rrugë alternative. Edhe 70 euro të bësh në rrugë të kalosh atë se. Si mbahen gjërat, nëse ne nuk punojmë dhe nuk mirëmbajmë. Nëse nuk ka një rrugë alternative, sepse banorët e konsumojnë e përdorin shumë shpesh. Kjo është një problem. Kjo është një problem. Prandaj është që na takon neve ta diskutojmë. Pyeta thjesht si konsumator. Nëse bën pyetje domethënë që të mos ia pres fjalën bonës si konsumator, do thoshë një gjë. Si ndodh me taksën e pronës? Që zgënjen njerëzit dhe i keq informojnë, është e njëjta që ka një lloj mos kompatibiliteti midis të drejtës që duhet të paguajnë të gjithë në një rrugë, e cila mezi mbahet dhe mezi bëhet, vlerës që duhet të ketë dhe moduleve që do zgjidhen për ata qytetarë që siç janë përjashtuar në taksën pronës, kategori pensionistë të tjerë banor që banojnë atje, autobusi që do kalonin, furgona që do kalonin, nuk kapën kohën për të qenë për këtë punë dhe duke mos gjetur domën këtë lloj komabiliteti ndodhen këto që ndodhin, por realisht do paguar. Se sa, se si,
dhe mënyra se si do gjendën pastaj. Këto janë probleme që jam i sigurt që do të gjejnë, sepse nuk është vetëm ajo rrugë që bëhet atje, po shikojmë në rrugët poshtë, në moment që ndodh një fatkeqësi dhe bien shkëmbie, të gjithë njerëzit bllokohet trafiku, njerëzit duan shtetin. Kush do të bëjë? Kushtet i bëjnë punë. Dhe rruga shpesh është dëmtuar nga banorët për kalimin e bakive. Por, gjetja një vlerë reale dhe kënaqshme edhe për qytetarët që e bëjnë shpesh, se për ata që e bëjnë rrallë kjo s'përbën ndonjë problem. Kam idenë që do ta gjejnë një lloj moduli dhe do ketë një lloj komunitetit me të zgjidhur. Ne shpresojmë që ajo është vendosur. Çështja është në negociata e sipër. Ajo është vendosur gabim. Nuk kam pas shtet botës un tjetër aty ke tuneli. Qose flasim për shtetin. Fillon këtu marrën atje këto që hyn të fshatrat. Ai fani, janë ca fshatra, ata po të hynë fan, po të isha i tolli, ku i hynë, pagon shumë pak se s'ka kilometra. Kurse fati që ne është ndërtuar shumë gabim, për mua. Plus është vendosur një tarif fikse, jo, që po pra, s'ka lidhje me kilometrës. Po, jo, ajo është aty, se ti s'ke nga kalon, dhe ne këthemi dumat të dytur. Po kupton, kjo është për mua, dhe thënë, ato mund t'a kenë ide që do bëhet e gjitha, ku do ketë pika hyrje, sepse kemi ulëtuar, na ka pëlqyer, jemi kënaqur, jemi trembur, ku shohim që rreshkasit, ku shohim që shefjeria tjen që ta mirëmbaj, dhe keq, se edhe atje kemi paguar dhe për atë do të vazhdojmë të paguajmë. Siç tha edhe drejtoresha fjalën e ministrit, që me të drejtë ajo bë me kredi dhe janë shpenzuar shumë. Por duhet gjetur mënyra dhe e keqja, themi tek ajo që ti na ftove sot. Neve nuk kemi publikim. Dhe mungesa e informacionit. Të gjithë televizionet, ndoshta po them që gjithë televizionet thonë jemi publike, jemi kombëtare. Po ky është problem kombëtar. Në fakt është diskutuar nëpër studio televizive. Është diskutuar kur ndolli, kur populli protestoi dhe proteston me të drejtë. Populli proteston me drejtë, se ka protestuar populli amerikan për taksën që bë Amerika. Se kur ishte Anglia, që ishte koloni, ishte taksa pa përfaqësim. E ktheu tha jo e duam përfaqësim, nga taks u ngritën për taksa në Amerikën. Protestat, mirë ose keq, janë të domosdoshme. Mënyra e zgjidhjeve dhe debati duhet të bërë në kohë. Unë se kuptoj pse duhet shkoj tani dikush atje kukus i thotë jo e keni gabim, sepse ne kshu. Ku ishe ti? Ku ishe ti? Në vërtet. Këto ditë lexova një artikull mbi situatën fiskale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe autori mbante qendrim duke thënë situata fiskale në Shtetet e Bashkuara duket e keqe, por në fakt është akoma dhe më keqe. Është një libër i Charles Adamsit. Në të mirë në të keqë. Ai thotë çka do i lëmë Amerikës, çka do i lëmë fëmijët tanë në këtë sistem tatimor. Në fakt, përveç biznesit të vogël dhe ne si konsumatorë që prekemi direkt me futjen e një pjesë të biznesit të vogël në skemën e TVSH-s, që nga 1 prilli ka hyrë në fuqi dhe taksa e re e pronës, zbatimi e saj. Shumë qytetarë janë trëmbur, të tjerë janë krejtësisht pa qartë se sa do të paguajnë, bizneset po e po, po dhe qytetarët. Që mund në thoni, Zoti Dajko, në lidhje me këto ndryshime dhe sa do të preken qytetarët dhe bizneset? Ju falenderit njërë në ratë parë për atë që të bëj prezent realisht, se që ka ndodhur me ligjin që ka ndryshuar në nëndorë të vitet 2017, i cili ja mendoj ligjin 96-32 me të sandryshime që ndodhën si për taksin, do më taksin e ndërtesës në total, e ndarë kjo taksin e ndërtesë për popullatën dhe taksin e ndërtesë për biznesin. Ashtu dhe njësër detyrimisht e tjere, se kemi pas shumë probleme si pushtet vendore dhe me takset e tabele dhe reklame dhe gjithë atyre tjere që u bënd ndryshime, sepse kishin vlerë shumë të mëdhaje dhe që janë korrektuar një mirë shumë të mirë. Kishin vlerat mëdhaja dhe janë korrektuar, po thoni, janë ulur. Janë ulur shumë, do më ndosha edhe mbi 50%, gjitha, edhe taksat, reklamet dhe tabelet si për të atyremës. Po pse janë të trëmbur qytetarët? Atyre, marrë shkas nga kjo që t'ju them, që realisht, dhe më them, e pare një që për taksën e popullatës, janë përjashtuar kategoritë të cilat shikohen kategori në nevoj. Pensionistët, taksa e popullatës, deri në momentin që flasim, sepse në 1 prill do të ndodhë taksa e re, ka qenë me ligjin e mëparshëm 30 lekë për metër katror për shtëpi të ndërtuara pas vitit 93 dhe 15 lekë për shtëpi të ndërtuara para vitit 93. Ku me një vendim në Shitet Bashkiak, për shkak të problematikave që ka çdo qytet, po unë po flas për qytetin e Durrësit, ku ZRPP-ja, zyra e regjistrimit të pasurive, ku Aluizmi, një qytet që ka qenë me 160.000-156.000 banorë dhe sot është mbi 320-350.000 banorë,
të cilët do futen me këtë lloj informaliteti, nuk ka të dhënë reale, po janë lënë vetëm në bazën e një vullnetarizmi vetë deklarime. Okej. Okay. Aty mund të ketë shumë gjëra sepse dikush se kishte bërë në kohën e Luisit edhe që ishte kishte bërë katën e tretë deklarohet një katë sepse kujtonte se do ndërtonte dhe do merrte letrat në hipotekë etj etj. Dhe në moment që futen eficiencë dhe kontrollojnë po thonë qytetarët që nuk e kanë bërë vetë deklarimin do penalizohen, do ketë ndonjë absolutisht, sepse këto punë janë kanë marrë fund dhe janë lënë me këtë punë, absolutisht. Do penalizohen? Jo, absolutisht. Okay. Ligji i ri, nëse është i favorshëm, është në dy këndvështrime. Në radhë të parë që vetë deklarimin e ka para se ta shtjellojmë. Ju thatë se ka qenë 30 lekë me drejtë. 30, që do të thotë, në një hesap nga më të thjeshtë kishim, në një vendim. Sa shkon pas 1 prillit? Do më masin prillit kjo taksë ullet, po të marrë një shemo të thjesht për të kuptuar të gjithë njerëzit këtë lojë. Nëse ishte rreth taksa e ndërtesës gjithmonë popullate, për 160 metra që ishte aprori për ndërtesat e reja dhe 100 metra për ndërtesat për para, shkonda e përsisht rreth 4.800 lek në vit e pjestuar në 12 muaj, që ka një shifrë, do më thënë, sa i bjedh me 12 muaj, rreth 400 lek, do më thënë, të reja në muaj. Sot, me formulën e re, ku ligjit të njëftë drejtë e vetë deklarimit, të drejtën për të marrë nga institucione... Pra ta njës ka lidhje me metrat katrorë me si përfaqën... Absolutisht, baza e taksushme të një që është mbështetet mbi vlerën dhe në metrat të cilat janë në institucione të ligjshme për të dhënë, do më dhënë shifrat dhe metrat që ke, si që është zyra e regjistrimit pasurive të paluqshme, si që janë kadastrat, si që është aluizmi, si që janë grupe që funksionojnë, si që mund t'jenë tatim taksat, si që mund t'jenë taksat vendore, si që mund t'jenë noter, që mund t'kenë veprime që i bëjnë, që është e lishme, do kanë veprime të tyre, mi bazën e grupeve që kanë edhe që funksionojnë me skica, me vetë deklarime tjera tjera. Për t'i shmangur këto veprime... Po që ju bëni këto shpjegimet, unë po tentoj të bëjë logaritjet me mund se... Po, sa i... Dhe du ju jap një shemë të thjesht. Por ndoshta Zoti Agalliu mund të... Ja ku është e favorshme e kësaj pune, për t'i dalë thjesht, për t'a kuptuar një qytetar i thjesht. Nga qeveria do krijohet kadastri fiskale, drejtoria e përgjithshme e kadastrit fiskale dhe njëkohësisht drejtoria e përgjithshme e taksës së pasurisë, taksës ndërtesës. Është krijuar e cila do krijoj një database që deri në fund vitit jam i sigurt që do lehtësoj punën e të gjithë strukturave që punojnë nëpër rrethe, nëpër komunë dhe bashki. Në momentin që jemi, si për ata që kanë dokumentacion të rregullt, që kanë shumë kollaj këtë problem, nëpërmjet rrugëve që thash në vend 0PP-s, nëpërmjet aluizmit, nëpërmjet rrugëve të tjera ligjore siç janë hotelet. Si dhe ata që nuk i kanë këto në terren që verifikohen me të drejtën e vetë deklarimit personal, të kontrolluar nga grupe pune specialist, të ngritura pranë pushtetit vendor, njësisë qeverisë vendore, të cilat kanë brenda specialist nga taksat, nga tatimet, nga urbanistika, nga të gjithë rrethi që emulon këtë punë, për të verifikuar në terren saktësisht vlerën e objektit kur mungon, edhe kur nuk e deklaron personi, edhe vlerën e objektit njëkohësisht, por dhe metrat katrorë si përfaqe që ka. Sepse ka objekte dhe sot që nuk kanë vlerë. Pra nuk kanë rivlerësuar. Pra do ngrihen që do bëjnë vlerësimin. Pa diskutim deri në fund të vitit, udhëzimi nga Ministria e Financave ditë do ngrihen këto struktura që do funksionojnë në mënyrë që kjo drejtori që krijohet për taksën e ndërtesës do jetë ajo që do ketë një database të plotë për gjithë Shqipërinë. Po si do vile taksa ndërkohë? Atëherë ndërkohë ne sot kemi punuar gjithmonë me një agjent tatimor që kemi pas UKD-n, u sjellën kanalizimin të Durrësit. Në qoftë se deri dje ishte kjo shifër që thash sot për qytetin e Durrësit, ligji që ka dalë është i tillë. Është caktuar një çmim mesatar për metër katror i apartamenteve për qytetin e Durrësit. Në këtë çmim mesatar, i cili është 67.500 lekë të reja për metër katror ndërtesë, pa diferencime, ka që çmimi mesatar, referus me cilën ndërtohet, do më thënë, detyrimi që kanë qytetarët, e vetëm e liri që është lënë kompetencë e këshillit bashkiak që minus 30 për taksat e ndërtesës së popullatës, pra për biznese, nuk kanë kaluar, është lënë minus 30% ose plus 30% për ta ngritur, gjë që nuk është vepruar dhe është në standardin që ka lënë qeveria, dhe i jep të drejtën pushtetit vendor, që jo më shumë se si një herë në vit i mbledhur për ta vendosur, deri në minus 35% të vlerës të metrit katëror, të çmimit të caktuar për metër katëror për qytetin kryesor për bashkinë. Që do të thotë, e thënë ndryshe,
përjashtohen vetëm zonat rezidenciale, për Durrësin, po flas konkretisht me që jam aty, siç është zona e gjirit Larzit. Na duhet të shqiptar të angazhuar, po kuptoj që të siç është gjiri Larzit dhe Shkamika Vajës, që janë rezidenca që janë në një qytet, në një vlerë të qytetit, të gjithë këto komunat e bashkisë, Shkallnuri, Sukthi, Manza, Katundi i Ri dhe Ishmi, vizon të drejtën e -30 është vendosë për të korrektuar në këshillin bashkiak, me -30% të çmimit, por gjithmonë duke caktuar një formulë. Çfarë do të thotë formula që mos trëndën? E din këshilltar. Ka kaluar, ka kaluar, atë do vendosen në këshillin bashkiak. Okay. Por çfarë do të thotë? Ka një vendim. Ministria e Financave ka caktuar çmimin mesatar duke të lënë, duke të bërë kategorizim. Për banesat e ka vendosur 0.05 të çmimit për qytetin. Që do të thotë, një apartament sot pa metrat katror, i caktuar është 675.000 lekë të vjetër ose 6.85 herë 0.05% të vlerës herë metrat katror që gëzon. Në rastet, thotë njëkohësisht, ka lënë prap liri të jashtëzakonshme që në rastet ku nuk ka metra katror, ku nuk ekziston hipoteka, ku nuk i kanë këto punë, ka ngelur në fuqi, po e korrektuar, jo siç ishte vendimi i Këshillit Bashkiak, që për objekte ndërtesë për banim të ndërtuara mës vitit 93 do merret si bazë njësi 100 metra katror, ndërsa nuk e thot për para 93-shit, po e thot jam menduar me ligjin numër që kanë zier. Do paguaj 70 metra katror. Flas gjithmonë për qytetin. Të gjithë zonat e tjera, të gjithë zonat e tjera. Këto janë metrat katror herë çmimin bazë herë 0.05% të vlerës dhe del vlera që po ta kthesh për fshatin, për një fshat i Ishmin po marr, i bie afërsisht me 100 metra katror, nëse kanë 100 metra katror me ndërtime të mas 93-shit, i bie 2200 lek të reja në vit. Po sa i sigurt do jetë qytetarit e grupi i vlerësimit që do punojnë në terren në vlerësimin e objektit e janë caktuar këto nuk ka vend për banesat. Për banesat është dhënë fiks 100 metra dhe 70 metra çmimi 0.05 dhe i korrektuar me 30% me vendimin e Këshillit Bashkiak më poshtë ish komunat e bashkisë. Kto janë fikse, nuk luhet. Domethënë kjo është një gjë që sot një qytetar, sepse janë gjithë qytetarë sot me ndarjen e re administrative, në zonat e ish komunat e bashkisë, kanë një vlerë të taksës pasurie që nuk e kalon 2200-2300 lekë në vit. I pjestuar me 12 muaj, nuk kap 190 lekë. Po ti bësh me makinë tani, ka shkon shifra, 190 lekë në muaj. Një vlerë që besoj nuk është në për logaritjen tuaj, taksa paguesit e rregullt me këtë ndryshim. Përfitojnë shumë sepse ulet taksa, sepse taksa e vjetër që kishim, ju thash, ishte 160 metra në 93-shin, herë 30 lek, 4800 lek të re. Nga ata 4... që nuk paguanin? Si... Janë borx. Janë të regjistruar të gjithë, janë falur vetëm me amnistinë fiskale që ndodhi nga 2010 përpara dhe që nga 2011-2012, sepse kjo ndodh me popullatën. Në shumë familje që nuk shkon akoma, për shkak sepse ne kemi pasur përpara domethënë pagesa të bënim. Sepse jo gjithë i bënim me elektrikun, sepse elektriku është shumë më sakt normale elektrike. Për shkak të mos përputhjes së krye familjarëve me kontratat që janë, gjë që është e pamundur për të bërë, po që do realizohet ndryshe me vendimin e ri të qeverisë, me krijimin e kadastrës fiskale dhe të operatorëve që do zgjidhen, që do të shikojnë më të mosëm dhe pushteti vendor, jam i sigurt që kjo do shkojë drejt saksisë dhe ka rritur bazën e njerëzve që të gjithë të paguajnë detyrimin e takon për taksën pronës, por është një taksë e kënaqshme dhe që nuk e vret. Dhe nga kjo taksë marrë shkas dhe nga emisioni juaj. Përjashtohen të gjithë kurë familjarët pensionistë janë të vetëm dy. Përjashtohen të gjithë ata që kanë pensione sociale nga shteti. Përjashtohen ata që marrin asistencë dhe janë të pambrojtur ekonomikisht. Përjashtohen të gjithë ata që banojnë në banesa sociale dhënë nga shteti. Përjashtohen ata që banojnë në banesa të marrë nga bashkia apo që shfrytëzon si të tilla për nevoja dhe për të gjitha. Është një grup shumë i madh që përjashtohen për të hapur ndihmë shtesave në nevojë nga taksa pasurisë. Dhe është gjë për herë të parë që bëhet, sepse pensionistët me vendim se të bashkiak përjashtoheshin vetëm nga taksa pastrimi. Sot përjashtohen nga taksa e ndërtesës. Pra po thuj se i ngel një minimale, nuk e di, do më një 5.000 lekë, 10.000 lekë i vjetër në vit, për pastrim dhe qimë gjelbrim që janë të pa përfitës. Dhe kjo është shumë e mirë për mbështetur kategoritë nevojë.
Po taksa e pronës në lidhje me shtëpitë e dyta, shtëpitë e pushimit, që i quajmë pasi duhet të shpreh me shtëpitë e dyta ligji që të mos marr përsipër ato që do evolojnë dhe që do ndodhin, sepse nuk kemi realizuar akoma të parën, domethënë normalisht, dhe do jetë shumë e vështirë krijimi një agjende tatimor, sepse bashkia nuk ka potencë ta tillë që grupet e punës të verifikojnë edhe në terren. Ne kemi bërë një punë të mirë normalisht. Nga ato inspektorë që morëm me ish komunën e bashkisë, kemi filluar që në sistemin që ka bashkia Oracle, një sistem të mirë në mënyrë manuale është, sepse është akoma e pasgjithshme me këtë që zotërojmë sot, të hidhen de facto të gjithë familjet, sepse kemi probleme edhe me taksën e tokës bujqësore, të papaguar ndër vite, në ish komunë dhe bashkit, që është një problem shumë i madh. Nuk do falem? Ky problem i madh është vendim qeverie, po i qësësi. Edhe njërë, do më dhe janë taksët e tokës bujqësore, të pa janë falur me amnesti, ka vitet, ka gjitha që janë të gatshëm fshatarët për të paguar, dhe unë shikoj edhe në zonën e që vjen janë shumë të gatshëm për të bërë. Nuk përbënoi problem ajo shifër në bazë bonitit të tokave që ka, është një shifër me gjithmonë e papërfillshme, por ka pas shumë probleme, ju thash, problemet që kanë ndodhur në këto janë vetëm me hipotekat dhe me gjithë. Ka mbi vendosje, ka prona të pa legjitimuara, ka me 7501 të toka që u ndan nga babai dhe gjyshi dhe ai nuk jeton më dhe mund të jetë shitur tre herë një pronë dhe ka shkuar tek një tjetër e tjetërsuar e bërë akoma emrin se atij gjyshit i ka vdekur. Pra shumica e shtëpive të dyta nuk do të aksohen. Shtëpitë e dyta, shtëpitë e dyta janë sot me ligjin aktual që është, shtëpitë e dyta kanë dy fishin e vlerës me 60 lekë nga 30 lekë, është metër katror. Gjithmonë të verifikuarën hipotekë. Për të tjerat jo. Gjithashtu shteti ka nxjerrë dhe ligjin tani për të shmangur këto probleme që kanë njerëzit, për të shmangur problemet e hipotekimit që kanë, për të mos i ngarkuar këta. Ligji i ri që bën ngarkon të gjithë investitorët dhe të gjithë ndërtuesit që dhe në momentin e jo të mbarimit të objektit dhe të mos shitjes së tyre, të paguajnë 30% të vlerës së tyre mos direkt me ligjin e ri për taksën e ndërtesës. Ta paguajnë ndërtuesit, investitorët. E paguajnë në fakt? Me një prim ka hyrë fuqi ligji. Edhe do krijohet dhe baza, do krijohen të gjithë gjërat. Ne edhe për llogaritën e bëm ne për të mos u hyrë në hakë dhe kjo është në interes dhe për shumë, edhe për qytetarët dhe për njerëz. Ligji i ri në moment që u futi 1 prill, na la një problem sepse me organizimin që kemi shumë e vështirë, që ne të përllogarisim 3 muajt e parë me ligjin e vjetër dhe 9 muaj me ligjin e ri, që është shumë e vështirë kur punon me një operator të cilat janë në komandë dhe kemi shumë të vështirë. Por ka bërë, kjo do ndikoj dhe në llogaritjen dhe ka bërë, por ka bërë një gjë shumë të mirë. Ka bërë një gjë të mirë ligjëri që e them që ta dëgjojnë edhe telespektatorët. Të drejtën e ankimimit që kanë, jo vetëm që me një janar ka hyrë në fuqi, por i krijon, domethënë i jep një akses shumë të madh subjektit, qytetarit, që ka të drejtën e ankimimit dhe pranë pushtetit vendor do ngrihet një strukturë veçanë. Nuk e ka pasur qytetari këtë të drejtë? Ankimimit e ka pas gjithmonë. Ankimimit pa diskutim, mund të shkonte edhe në mund të shkonte jashtë, çfarë ka ndryshuar në këtë punë. Një qytetar e para një që vetë deklarimi dhe kontrolli do bëhet në mënyrë absolute nga grupet e punës, duke marr konfirmimin e subjektit që është shtëpi apo subjekt. Pra, edhe pse është bërë vetë deklarimi, grupet do shkojnë? Absolutisht me konfirmimin e subjektit. Ata që nuk e kanë bërë vetë deklarimin, qetësohen se nuk ka se janë shumë nuk ka problem fare. E para, e dyta, gëzojnë të drejtën, jo vetëm të ankimimit, në sens domethënë të apelimit, por të korrigjimit. Do krijohet një strukturë veçantë pranë Këshillit Bashkiak, që çdo subjekt për banes, domethënë për ndërtesë banimi apo për ndërtesë për aktivitet, gëzon të drejtën të ankimoj pranë këtij dhe të korrigjohet dhe të korrektohet edhe gjatë vitit. Pra, e vërtetuar nga komisionet e ngritura, ku në përbërje të tyre janë thashen specialistë, mulojnë këtë fushë, në urbanistika, inxhinierë, tjerë, taksa, tatime, gjithë bashkë për të decizuar në të vërtetën reale që ka çdo qytetar, pa i hyrë në hak për asnjë gjë të vogël. Në fakt, në kontaktet me agjentët imobilar, deklarohet se do ketë pritet bum shitjesh të apartamenteve në Bregdet pikërisht nga taksa e pronës. Ndërkohë ju po thoni një realitet krejt tjetër. Në çfarë sensi tjetër, domethënë? Sepse duke pasur shtëpi të dyta pushimi, njerëzit do duan të shesin, duke mos e përballuar dot, sepse deri tani nuk janë taksuar. Deri sot nuk janë taksuar dy shtëpi. Nuk janë. Ideja është edhe e shtetit dhe ligji është pikërisht që në moment që do futen, që do krijohet një database, që ZRPP-ja dhe të tjera që do ketë, do regjistrojnë dhe do jenë të regjistruara që të gjitha. Jam i sigurt që ashtu siç po ndodh, siç u fut me, domethënë siç ndodhe jashtë shtetit kjo punë, shtëpitë para që janë për banim nuk do taksohen.
Dhe kjo është ideja që shteti kërkon të infuzit gjindët e bles, që ato që janë domosdoshmëri etike, që janë për banim, nuk do taksohen, do taksohen ato shtëpi që janë dyta për luks, se mos janë vlera që shikon të arsyeshme në sistemin fiskal, që kontrollon këto. Këtë parashikim të agjent dhe imobilar, e shikon një të arsyeshëm? Unë nuk e mas me këtë sy, domethënë në pozicionin e punës që kam, por do ta nisja nga kjo që dëgjova, nga një shqetësim që thoshin që në Tiranë do rriten qirat, do rriten për biznesin, do rriten këto. Sepse nuk dole të këtasat për ndërtesën. Sigurisht, për qëratet e në durës tuhet që do rritën. Absolutisht. Nëse do marë ligjin e ri që del, ka një ligj për para këtu, kjo është ligj i ri, nëse ka mundësi do më të shikojmë, të kontrollojmë. Ulen, këtu janë darë kategorit që janë, do më në palogarit, thash, durës, sukët, manës e tjithë, bizneset janë gjitha njësoj, trekti dhe shërbime i kanë darë me grube, të cilët, si taks, kanë taksën mesatare të ndërtesës, po njësoj 67.500, e shumëzuar me 0,2%, e shumëzuar me 1,5 me një koeficient, herë metrat katëror. E thëmë, më shqip fare për ta llogaritur dikush që është, nëse një taks ndërtese, 1 metër katëror, e ulur me vendim të këshillit bashkiak, sepse qeveria ka pas për Durrësin dhe për gjithë Shqipërinë ndoshta, 400 lekë metër katërori, bashkia e Durrës me vendim të këshillit bashkiak, siç e dinë ata, kishte 280 lekë. Sot, domethënë, çmimi është 203 lekë për metër katëror. Nga 280 llogaritë se çfarë ulje ka. Për konsumatorët, qytetarët, e kuptuam që taksa e pronës ulet dhe do kemi përfitime. Të paktën taksa paguese të rregullt. Ata të tjerët janë fituar gjithnjë deri tani të paktën. Po për bizneset. Bizneset po i jap ndarjet kategoritë që kanë një ulje drastike. Nëse kjo është afërsisht 30% nga 280 në 203 ose 25%. Edhe bizneset kanë ulje. Të jashtëzakonshme shumë më të madhe se sa kjo, domethënë. Bizneset me ligjin e ri të taksës ndërtesës, të caktuar me formulën që ka caktuar qeveria. Ka një ulje. Shikojë se çfarë ndodh me një biznes të madh, që është dhe burimi i të ardhur për një bashki, sepse taksa pronës është taksa që zë peshën kryesore në të ardhur që ne planifikojmë buxhetin e bashkisë. Po pse ulen këto taksa kur bashkia ka nevojë për të ndëruar në të mirë, ka në të mira publike? Atëherë mira e biznesit është më e rëndësishme se e mira publike? Ka dy arsye. E para njëherë që është interes të biznesit që të mos rënohen nga taksa pronës, dhe kjo taksë të futet në eficiencë, të ulet informaliteti, sepse ne dimë akoma që taksa pasurisë ka burime të jashtëzakonshme në Durrës. Dhe do jenë të prirur të gjithë që nga një raport i çmimit, që nuk është më 280 lekë, po do jetë siç është për biznesin e vogël, për biznesin e madh, taksa pasurisë është shkon afërsisht në 68 lekë nga 200 lekë që ka qenë. 3 herë ulet 3 herë taksa. Dhe ai ishi prirur tani që atë godin që ka me 3-4, me 4-4, me taksë trullë, me taksë gjitha, ta regjistrojë dhe hipotekë, nëse nuk e ka të gjithë, se është në interes të vetë prona, të paguaj dhe taksat rregullisht pa pasur nevojë se i shkon një agent tatimor, se i shkon një inspektor, se i shkon një tjetër. Nuk ka problematik më. Dhe informaliteti, ti je i sigurt që shkon drejt atë një minimizimi që do jetë shumë i mirë dhe për subjektin. Pra të gjitha këto ndryshime kuptoj që shkojnë drejt formalizimit të tregut të pronës. Edhe për formalizimin e tregut të pronës do jetë shumë i favorshëm, por edhe në favor të subjekteve. Subjektet kanë një shans të jashtëzakonshëm me këtë vlerë të caktuar për taksën e pronës. Siç e kuptoni nga formalizimi, kemi vetëm ulje të barrës në konceptin e absolut të fjalës. Dhe drejtoresha formalizimi është më e mira që mund të sjellë të gjithë shoqërisë. Të gjithë shoqërisë. Pa diskutim, por ndërkohë ulen të ardhurat për bashkinë e Durrësit, që është një bashki me një numri dhe po rrit baza, do mund të shkojmë në nivele të arktimit që ishte kur rëndoni një pjesë. Pra nëse kishim 5 kontribus, do bëhen 10. Pra dhe ai që s'ka kontribuar deri më sot ka interes me tarifat e reja. Pra nëse dikush ka pasur vetëm 2000 metra katror, po e marr thjesht do për të kuptuar, jam i sigurt që në një terren tjetër ose në një pjesë të shfrizuar, pa shfrizuar, të pa deklaruar, të pa bër, mund të ketë 4000 metra dhe ai do regjistrohet për 4000 metra dhe vlerën e programuar dhe llogaritur në buxhetin e bashkisë do arktohet dhe ai do jetë i lumtur ekonomikisht me këtë punë, sepse ka një çmim që ishte po njësoj, por që nuk ka as problem as me informalitetin, as me subjektet, as me ato që ndodhin, as me abuzimet, as me tjera problemet që rëndom shikohen dhe që janë kthyer. Ne themi që subjekti të jetë një partner i vërtet me ne dhe të jetë triumfator në këtë ligj të ri që ka dalë. Dominon dhe ka një lloj demokracie shumë të mirë në vlerësim, në shënim dhe të gjitha. Ky ligj i ri jep shumë favore atij dhe jo inspektorëve që shkojnë për të kontrolluar.
Shumë mirë, shumë favorshëm. Duket sikur shteti si në nivel lokal ashtu dhe qendror po ndërmer hapa në favor të qytetarit, por ndërkohë perceptimi nuk është i tillë. Zoti Agalliu, mendoni se reagimi i pritshëm nga ajo që dëgjuat nga përjashtrimi që bëri Zoti Dajko do jetë pozitiv dhe nuk do të cënoj të ardhurat e bashkisë së Durrësit, e cila ka nevoja të shumta? Tani ne mund ta ndajmë në dy gjëra. Si konsumator, unë jam i gëzuar. Jo, si specialist ju pyeta. Po pra, po si specialist, tani konsumatori, se qëllimi final është ati që pagua. Do paguaj 50% më pak dhe shumë e rëndësishme. Kurse për të ardhurat që bashkia Durrës mendon, do ketë impakt. Ka bashkia, ka burime, do të gjejë burime të tjera. Unë nuk mund të hap këtë muhabet tani, se kam ishte një vjet që flas për të njëjtën gjë. Dhe po them vetëm për pak shpejt. Ne kemi një zonë të bllokuar të qytetit tonë. Është rreth 7 kilometra. 7 kilometra është dhe plazhi që ne marrim taksa edhe drejtoria rajonale e tatimeve, edhe drejtoria taksave që është plazhi. 7 kilometra ne i bllokon porti detari Durrës. Edhe sot e kësa dite, bashkia Durrës dhe porti janë me kurris këtyre nga njëra tjetër. Ne vazhdojmë të mos marrim një taks. Diku ne na mungon edhe emërtimi kush është ndërtesë, kush është shesh, çasht, akuariumi. Dhe nëse unë fola pak më parë për një taks që ne kalojmë është 5 euro, unë nuk e kuptoj reagimin e bashkisë Durrës që duhet kërkoj tek ajo taks. Sigur 1 euro, nga ajo 5 e thënë 300 euro në vit. Dhe 300 euro në vit mund të jetë gjithë humbja që mund të vi nga këto ndryshime. Ky është një problem i diskutuar ndër vite. Por asnjëherë s'ka marrë zgjidhje. Po s'ka marrë zgjidhje se ne më kollaj japim koncesionin tjerëve se sa të mendojnë për vete, sepse atë sot e ka një kompani koncesionare, është një ardhur që i takon qytetit. Nëse do të hyjmë logjikës, i takon qytetit se ne kemi vënë dispozicion si qytet sheqin kur vinë të gjithë udhëtarët. Po të paguajmë koston ne si qytetar Durrësit. Po ka koston, ne vazhdojmë të paguajmë të koston e smarim. Ai të zënë gjithë sheqin e stacionit trenit, gjithë autobuzët, gjërat vinë aty për pasagerët. Mirë është që neve jemi pikë të paktën që kemi një trafik pasagerëve, turistëve, kamionësh, por ne nuk marrim asgjë. Nuk marrim asgjë. Shko në qytetet vogla, Bregdetit Adriatikut. Shih se janë ca ndalesa, nuk le me hy këtu, nuk le me hy atje. Ndërkohë që fitimi i portit detar të Durrësit vitin e fundit ka qenë më i ulti në historinë e viteve të fundit. Tani jo, se tani po të hym teoritë ekonomike, jo, është në tema relativ sepse ata mendojnë që kanë ofruar shërbim tjetër etj. Janë tjera ato që vendosen që portin e dhanë me koncesion. Ka probleme sa duhesh, unë kam hanë dhe bashkisë. Bashkia të ketë sa më shumë të ardhur. Edhe unë, dhe gjithë vrasimin, që kjo bashki, sepse bashkia në fund fare çfarë do bëj? Ato lekë që mbledhën, ne na i kthejmë prapë, se janë taksa. Por, nëse shoh një në buxhetin e bashkisë, 60-70% e zejnë pagat. Shumë pak ke fondi vetë. Nuk po flasim për ato fonde që vinë nga qeveria shqiptare, që vetë bashkia Durrës duhet të ndikoj që të marri shumë e shumë të tepër për mu. Sepse ka plazhi më të madh të vendit, ka porti më të madh të vendit, ka vendi ku arktohet pjesa më e madhe e të ardhurave. Se porti i Durrësit, derisa themi bën 80% të transportit, 80% të veshjes mbi portin e Durrësit. Do thuash që është kombëtar. Jo, po ky është porti, se mund të ishte në Vlorë. Për fat e kemi ne, përfitojmë ne nga këto? Unë se di që të përfitojmë shumë. Ja. Që ne të bëjmë çudin, që me vërtet jemi port. Është i vetmi qytet që s'vjen në raport. Në fëmini ne kemi pasi Spirancë aty ke xhamia ku është sot. Që tip të idenë që tip dhe ca gadina. Ne qytetin jemi të këtyre për shumë e shumë arsye, dikur ishe, porti ishte, e kishte djatha bashkinë e majta, pasaj njëri kishe këshu, njëri këshu, nuk gjeje ajo, gjua nuk i ndjeje gjua qytetarë. Këto që themun, do shte hapim debat, hajde ta bëjmë një debat publik, që çfarë kërkojmë ne nga porti Durrësit. Na shpaksuar numri punojnëse që punon, se kanë hyrë teknologji të reja. Por na është ndotur ambienti, marrim gjë për ndotjen e ambientit? Atyre makinave që hynë e dalin, por që lëvizin, këta qytetarë që vinë, dhe këto ka nevojë për ca kushte shtesë. Bashkia pjesë e vetë bën. Për te portit, i kthehem pyetjes që ju bëra në fillim, mendonë se reagimi do jetë i tillë që do i mbajt paktën të ardhurat në të njëjtin nivel me këtë ulje të taksës së pronës?
Tani unë mendoj që pra, reagimi do jetë pozitiv, do regjistrohet. Reagimi do jetë pozitiv. Do jetë rrugë për ta korrektuar buxhetin, pa diskutim, sepse reagimi do jetë pozitiv. Çka do bëhet ndërnovës? Reagimi do jetë pozitiv. Reagimi do jetë pozitiv sepse unë e shoh tani që shumë i ulët. Tani zoti Luan folet, unë bëj llogari për shtëpinë ose që kam. Edhe është shumë ulët. Nuk e kam ndjerë ndonjëherë ta shoh. Shumë për bizneset ndoshta sepse biznesi është rëndësishëm ajo që tha Luani. Biznesi nga natyra, biznesi nga natyra do të fshehë të ardhurat, do të paguajë sa më pak. Le t'i harrojmë këto, ai është brenda fushës vetë lojës, ai përpiqet brenda ligjit ose brenda brenda ligjit dhe vakum ligjor. Po, ku ta gjej mundsinë ai e bën? Nëse me të vërtetë sot ai ka paguar 2 metra aktivitetin e ka 8 që ndodh shpesh. Ndodhë dhe kundërta, që i vjen bashkia të ke 100 metra, po 4 metra, se s'kam këtë salë televizive kam, s'kam 50. Më këtu, janë gjërat që ndoshta duhet vishin shkall. Dhe po them dhe një gjë, në vitin 96, kur kam lexuar për të parë një libër, dhe thoshe që ishe tranzicioni, më duk si gjë koti, por ja tani kemi 22 vjetë dhe ne ngelem akoma në tranzicion. Në fakt nuk duhet të quhet më tranzicion. E, po tani ç'a themi? Jemi në një gjendje hibride. Duhet të bëjmë fiksimi i ligjeve, nuk duhet bër do të korrigjojmë edhe një herë. Të ulemi, t'i bëjmë një herë dhe t'i lëmë një herë një vit, dy vjet, tre vjet ligjet pa ndryshuar. Se nëse del dhe një gjë tjetër, që do të përfitoja domun nga rasti në këtë emision, ishte që vendosja e këtij ligji që është shumë i vështirë, sepse nuk ka as kadastr fiskale, nuk ka as zero PPT, janë me probleme, vendoset, dihet çka ka ndodhur me informalitetin në Shqipëri dhe me dyndjen në krimin e me lëvizjen demografike. Dihet shumë mirë. Ky ligj vendoset pikrisht që të fillojë me 1 prill. Do ketë shumë problematika, domethënë, edhe arsyeja do jetë që ne gjithë vitet kemi gjetur atë mënyrën për t'i korrektuar, për t'i bërë që do ketë problematika, por që të mbështetur gjithmonë në ligj dhe të suksesshëm për të mbyllur dhe për të qenë efikas me gjithë me pjesën edhe për banorët, duke parë veten si banor, po edhe me subjektet, domethënë. Sepse hapi i parë, fakti i parë është që janë të liruar ekonomikisht në raport me vlerën që është. Dhe është një gjë shumë e mirë, hapi i parë. Po shpresoj që të jetë kështu normalisht edhe teleshikuesit. Jo, kam transmetuar ligjin, në këto janë ligji që ka dalë, nuk është se jam të mirë, do ky është ligji i qeverisë, dal me një pritje në fuqi. Por deri në sot ne problemet i kemi pasur nga zbatimi i ligjit, në fakt dhe jo nga ligji, megjithëse por implementimi në mes të vitit ose në këtë formë dhe me shtrirjen e madhe territoriale që kemi, sa është 46 kilometra vi ujë, domethënë bregdeti etj. Do ketë vështirësinë vetë gjatë gjithë vitit. Dhe të sigurt pa diskutim me këtë administratë që kemi, me këtë numër të limituar kështu, edhe me këtë ngarkesë ku deri me 20 prill mbarojnë domethënë detyrimet e fillojnë këto tjera, është shumë e vështirë dhe ata po punojnë me kapacitetet dhe çtunë dielë, gjithë janë të. Por kam idenë që viti që vjen do jetë shumë i mirë dhe shumë i saktë në taksën e ndërtesës, që është baza edhe të ardhurave të gjitha, edhe me kadastrin fiskal që do krijohet dhe do krijojë shumë mundësira edhe për ndoshta me një vendim edhe nga pushteti vendore zgjedh vetë dhe me një domethënë operator me një përgjetur atë më të këndshëm që mund ta mbledhë, mund të bëjë lirshëm edhe për të liruar dhe për ta lehtësuar punën si me subjektin edhe me pushtetin vendor me bashkinë. Unë ju falenderoj vërtet që ishit pranishëm sonte në studio dhe dhatë sqarimet përkatëse në lidhje me këto ndryshime fiskale që kanë tensionuar situatën në gjithë vendin, por edhe në qytetin tonë dhe krejtë rajonin e Durrësit. Duket se këto ndryshime janë në favor, në fund të fare janë në favor të publikut, sidomos taksa e pronës dhe si për bizneset, ashtu për qytetarët. Mbetet për të parë kalimi biznesit vogël në të vëshë, por duhet presim ndoshta muajin maj dhe muajt në vazhdim për të parë faturat dhe për të bërë se cili nga ne bilancet e veta. Megjithatë, ju i dhatë sqarimet dhe në rast se këto që ju deklaruat dhe sqaruat në fakt do shihen në realitet, do ishte shumë pozitive për se cilin nga ne. Ne shpresojmë që nuk do ketë rritje çmimesh në fund të fundit dhe strukturat tatimore, por edhe strukturat e tjera ligjë zbatuese do të jenë në teren për ta menaxhuar situatën sa më mirë. Shpresojmë që nuk do të ketë rritje qerash për dhomat e lëshuara gjatë sezonit turistik në Bregdet. Do jemi këtu, ndoshta edhe për të ritakuar, për të diskutuar problemet, pasi të shihen realisht efektet
e këtyre ndryshimeve. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe juve. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju lë takim të dielën e ardhshme. Natën e mirë.